mbrana NATO-s janë të gjithë anëtarë të barabartë, mirë po një është më i barabartë se të tjertë. Unë rrezikun më të madh për integritetin dhe sovranitetin territorial të Kosovës e shoh jo nga Serbia direkt, po nga mundësia që Serbia t'i merë aleat tanë në kratësoj. Kështë rreziku më i madh. Parimisht dhe juridikisht gjitha shtetet anëtare të NATO-s janë të barabarta, sovrane dhe për çfarë do lloj vendimarrje në të gjitha llojet e çështjeve, edhe në çështje substanciale, mirë po edhe në çështjet që ne mund t'i quajmë si administrative teknike, do duhet të ketë konsensus në vendimarrjen e NATO-s. Mirë po, praktikisht, ne e dim që edhe suksesi i NATO si organizatet t'il i atribuat një leadershipi si kurse që janë shtetet e bashkurat e Amerikës dhe rjedhimisht qëndrimi Amerikan ka pesh të madhe mbrena aliancës e NATO-s. Nga njerë në mënyrë metaforike ne e diskutojmë që mbrena NATO-s janë të gjithë antarë të barabartë, mirë po një është më i barabartë se të tjertë. Kështu që kjo e tregon paka shumë mënyrën e funksionimit, mirë po që kjo mënyrë e funksionimit ka qenë shëndeshme, sepse ne e bojmë krasimin nga njerë me bashkimin evropian, ku kemi një përfaqësim dhe dikun barabart edhe faktik, edhe saj përket i mardhënje së fuqis mbrenda vet, reale mbrenda vet bashkimit evropian, dhe po e shumë që në politikat e përbashta të jashtme dhe të sigurisë, dhe në mesin e kësojnë edhe politikat e jashtme politikat e përbashta të mbrojtjes dhe të siguris, kemi një munges të përfaqësimit real të fuqis që e prezentëm bashkimi evropian, dhe kjo pikërisht për arsye të një modeli të vendimarrjes dhe mungesës e një leadershipi i cili i shtym përpara procesin e vendimarrjes.